O, Barcuş, ești cam? Si for, që e zezë, bă, bă. Se, bă, bă. Mas pori, unë i mirë se përpunoj në këtë. Taka, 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 dere, të rëzë, që për shpinë kërë me, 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 bo, a të qërë zëshim të nere. Kur s'ka fos të zë mjetë të të mëvoja, balë, dë, bëndu, zhjere, bankere, i heshin që ashtë taka dhe këtë. Nuk e mirë, për bruhet që jam mirë. Për shonë e vetëm. Pa i ke bo të vjetë, o, bo, bo, i ke bo të vjetë, ku më... Më e konë mirë dhe marë. Ja, jo, në përdi se valohet së në bona së ju tri, pa pasha zërët e pa të kalëzëj, kem në notë ata me shtatje, e dhe rekesha shumë, e më përësitit të e varë, mreja o qëkuj e bruhit, bruhit. E, zërët, e të rujt ty. A të konë thonë më sërë me njerë, si që ti me kje, shtonë se sëmë për balan, veç për qëkuj është. Qësh me e bo nuk përdi, a keme pakullujme në ti. Pa ke valohet më shkuj, shumë më kur. Se që u bo bre? Vëllohi më zvet. Ha? 320 euro nga kishorë qitë mujë. Që po thuj? O, vëllohi. Qysh me 320 euro për në makinat zdrohtarisë të nuk jem? E, po ki qef me nëzhej për përfunëcen. E, pilqen i nëzhej me dvakte ma zvoktit ditën, notën, kur spinalni. Po, po, me mërë, ma ta pëthuj më sënë, me thënë gjithë që mërë pëthuj më se pëndot një ojim. Me drumu pëndërëtoj, me qka dreshim më dzenove, me dhe zemin mrena që të të bësi në kuatin djerëve. Valoj zdi që apo menu në tave shtret, 320 euro, në spotafore 32 euro e lërë valohi. Valoj, ku me shkuat e në kancelari ty në nëzyre të kërë ministri, ku me thonë që që bëtëm. Na, bëllë në tek për zolle, bre, po më si apo në hajgore për i zatë zërë, ima një pak plezve, bile plezve me të mutë pak rymën. Po kush ka me të një mu ti që ty edhe zëve ti me të një mu nuk më në të shkash. Ja, o, qa me bo më në pas, që shumë, pes për këm në farë, a ki për në farë diçka me, me që, ku më më bërë në farë ankesa, zyra për ankesa, me thonë, o të djollë, si të hypë rrima, hypë buka, si të hypë buka, hypë mili, si të hypë mili, hypë vojë, me në moment është për një njëri 50 euro nuk dhe dita. Alloj ti me shku më anku më nësh, për një cikur më anku për veti është. I njëti sistem. Dhe me thonë si, si mi thonë vetë vetës më se bërqikon. Po, njëtë, se së ndryshën. Jo, bre, dorim, bre, bre, fajti, bre, bërdi, bre, bre, 320 euro, 100 euro penzia. Jo, nuk dojt për mdoket, nuk bëjt dojt me ndoj që shpeshoni. E ja, ashtina në fanë logarije. Qështë, une që e që bërta, une për desë. Ku është për desë? Edhe ju tani nash, grani, nash, paguni, nash, qka të dëni bëni? Une për marini, për bini, ka në 50 euro. Pezi dhe litarin, tanë edhe përbëj, vetë mytje përbëj. Jo, jo, në herë me dekë si kiremet, letë dikur vejrës në zetë kërë, fëtëf në herë dinë, ku mi pru njerës? O shërë zërë të basu në kële, tash më këtë dhjetë sa insonit, sa është nëmesh, unë e një për të tëmë që jena që peshe këna di që edhe kërë në këtë marshalët në atë këtë ti ta që konë, nuk e dhe ne në konë ushtare, tri, këna pagu rrymën. Ma liru konë me pagur rime për një mujtë se me mbre një pulë në rime. U konë, u konë, për të ashtë i sështë. Ashtë i sështë e tu për... Unë e një për të ashtën për shë që e dhe ata zëtnit me mërë mu. Një amanet për akini, me ullon amanet të heqë. Po lene e vend për cef? Që ty një farë rjetëve sociale që ty një... Që për të thëjmë fake news, sa që kënë që të vejë. Mësë më besoni, kur? Edhe qka do një bërë se une, pëm të duket, O, babgjysh! O, babgjysh! Babgjysh! O, bo! Që e desh gërgjë u një pjak. Asporet e penzis nuk në kalëzik u i kam shrejt. Ajë që pëtë presin atje dragëdan se shpejti. Bile qatë penzin në mro me majat me kry bile gjysën e rrimë të zëtit vëroft. Kur, drit me sy më spafsh.